Unë gjeti mu. Po vallai smoki, kesh të hangër pram një smoki mas iftarit, son me Ramazan, edhe shkërëm dole ti. Jo, s'kam ide, vallai. Seriozisht? Jo. Ti i nimon fëmijëve? Përshëndetje. Përshëndetje. A mami, a po vjen mini mu qikës tane si asistente? Ngam. So ma shumë e mush, aq ma pak peshon. Ti e din, e ki marak, Jo, s'e di, po. e di. Bile ka njeri thu mamit, mam, moshme, Ja, s'di, s'di. Unë e di, mami e di që e din, Nuk e di mama kështu. pinimon, mëse le qikën më dalë keq. Hajde ka. Veç të apjo se mami e din, se mami e kam, e nimon ty shpesher. O të ha zemrën edhe burritan. Qysh je? Nga. Po, fa. A, sa ma shumë e mbush, aq ma pak peshan. Kush a? Jo, s'kam ide, vallai. Seriozisht? Jo. Ti i nimon fëmijëve? Bile qika, çdo vjet i moshni. Vjet? Çdo vjet e moshni që ata. Çdo A ki vjet e fëmijë ma të moshe, vogël? Po. Aha, ha, bile me qata luli. A din? Jo, s'e di. Sa ma shumë e mush, aq ma pak peshan. Ti, unë... Vjet? O, jo vjet. Aha, okej. Jo, s'kam ide, vallai. A di kush a? Kush? Balonat be, frymat. Oh, vallai. Unë e të pasha për vitin e ri ti fry. Ai. E, ja va zemrën, ju rujt zoti. Ku më gjeti mu. Po vallai smoki, kesh të hangër pram një smoki mas iftarit, son me Ramazan, edhe shkërëm dole ti. Nga, pyetja është shumë e thjeshtë. Më e thjeshtë mos ka ku shkon. Pyetja është kjo, nga mirë, mos qara, banalitet nuk përdormi. Sa ma shumë e mush, aq ma pak pëshon. Një herë në vetë pa e mush ato, s'është e mujshme. Ha? Kusha? Banal nuk ka. Ne dikush një ditë që po ta tregoj, po ta thjeshtoj pak. E pasha haxhien te na, e pasha një ditë i kish ti mush ato stene dhe është haxhi edhe tea. Jo, tha unë, jo, po fëmija. Ha? Ta kum një mu? Me nu e mirë, shka po qet jashta gojës. Përsërit Se tani pe merr dy jajën, sa ma shumë e mush, aq ma pak peshon. Ma e thjesht ma, s'ki ku me qu. Është logjike edhe logjike e thjesht e shnosh, asi logjike që është taman si të kuqivos. Se kam iden. Që shot kuqivos? Që? Po tani maj? Është i rëmullakt, apo? Është me ngjyrë të portokalt, apo? Ja, hiq. E kush? Unë e di që ti e di? A keni fëmi? Po e kam. Sa vjet i ka fëmija? 20 18. Ku 18? A keni një pa mesa ma të vogël? Po. A i te pa që që ato të vja fryn? Një mova? Cusla. O, ja! O, kuku! Jo, strek folla, jo! Me ata luj këtë familja! Bile gjyshi edhe gjyshja. O vallahi, edhe mos me dasht me lujt, ato lujnë për hatër të fëmijëve, sepse kur janë kanë të vogël vetë s'kan guxu me lujt, po s'ka pas, marremi prek ato sene. Ja, tregom se Po ballonat e vitit ri, bre frymat. A, bravo. A e mush sa ma shumë, sa ma pak peshon? Mi mshu, me bo që kaq mi gjujt për pjetë, dhe sa të bjen tëk një minut i ban. Ai kishe po ma qet në një që e kum një pej teje, pe di, po ku ma Jo, qete që ata që edhe këta ki me një. Faleminderit. Ku shkojke menja jote e bukur dhe e ëmbël? E, unë e disha që... Po pse theshe s'ki qëllim të keq. cuclla? Po, thash më se Po cuclla cuclla s'jun haxhia me cuclla. Mja pas pa haxhia cucllën goj, marrja dy javë. Faleminderit, kaloni O mirë. zemra, Ne, çdo drejt mirë. Zoti. Faleminderit. E ju të dashur me që rrini me neve, sepse gjanat i mira i sjellin veç na, Kosova Info.